Tema e asociacionit dhe reaktivizimi nga politika serbe kanë vetë vete dy qëllime, presionin ndaj qeverisë Albin Kurtit dhe nevojën për të përmbushur kapriçot politike të presidentit serb Aleksandar Vučić. Kështu mendojnë ekspertët në Kosovë. Në një intervistë për Radio CNN, politologja nga Kosova, Makbule Shkodra, thekson se ndërkombëtarët janë të vendosur duke përfshirë edhe presidentin e Francës Emmanuel Macron që të përfundojnë sa më shpejt krimin e asociacionit. Sipas ekspertës në Kosovë, qeveria Kurtit duhet ta dërgojë draftin më njëherë në gjykatën kushtetuese. Ndërkombëtarët mbesin të vendosur, e keni dëgjuar dhe deklaratën e Macron që ishte në takim me Vučićin, që vazhdon të thotë se do të angazhohen që të përmbushen kushtet e marrëveshjes të cilën faktikisht e kam pranuar, ndodhë se Beogradi thot që nuk e ka pranuar dhe Albin Kurti ka thënë që e ka pranuar, po nuk e ka nënshkruar pasi nuk është nënshkruar. Pra nuk është temë e bisedës, mirë po mendoj se do të jetë përsëri aty si kusht për Kosovën. Krye parlamentari i Kosovës, Glau Konjufca, një javë pas vizitës së Macronit në Beograd, është përgjigjur duke thënë se Zajdenica tashmë është një projekt i vdekur. Nën kryetari i lëvizjes vetëvendosje ka theksuar se disa prej faktorëve ndërkombëtar kanë mbetur shumë prapa para 11 vitesh në Kosovë. Kanë mbetur në atë premtimin që kanë dhënë Serbisë se këtu do të bëhet një Zajdenica re. Ajo çfarë duhet bërë në këtë kohë nga ana e diplomacisë kosovare, vënë duke Shkodra, është se duhet të vazhdojmë të lobojmë për të treguar të vërtetën, që t'i bindim partnerët me fakte. Kemi dështuar që t'i bindim partnerët tanë ndërkombëtar me realitetin që është në fakt. Dhe ky dështim tani po na kushton me kërkesa, siç është kjo, pra që detyrimisht të formohet asociacioni i pari. Pra, ne duhet të mundohemi që diplomacinë ta forcojmë sa më shumë dhe të kemi njerëz që lobojnë, që e tregojnë të vërtetën, dhe atëherë kur ata binden, unë kam pasur përvojën në të kaluarën dhe e di se kur binden me fakte, askush nuk është të them ashtu i çmendur të kërkoj diçka që nuk është e arsyeshme. Asociacioni do të jetë pika më nxehtë në dialogun që pritet të nisë gjatë vjeshtës, por si njëri nga premtimet më madhore elektorale të kryeministit Kurti në fillim të mandatit se nuk do të ketë Zajdenicë, kjo do të vazhdojë të jetë pjesë e debateve të ashpra politike, por jo e zbatueshme gjatë muajve të fundit të këtij mandati të qeverisë Albin Kurtit.